Përpunimi i tij është një ndër proceset më të vjetra të njerëzimit, i cili pavarësisht kohës edhe sot mbetet autentik dhe i pazëvendësueshëm. Cezano ati instruktorit është Mira Vjeçar, e tregon edhe kjo video rol, e realizuar gjatë vitit 1949 në Unik. Aso kohë e përpunimi i drurit realizohej me veglat e dorës dhe përmes fuqisë ujit, e cila mundëson të perjen e drurit. Pra punimi artistik i drurit është një nga zanatet e para që zotron njeriu. Traditën e përpunimit të drurit e trashëgoi brez pas brezi edhe familia Shehu nga Uniku. Ata janë shembulli më i mirë se puna bëhet pasion dhe tradita bëhet e ardhme. Kreshnik Shehu është gjenerata e gjashtë që ka trashëguar zanatin e përpunimit të drurit nga paraardhësit e tij. Unë i kujtoj dy periudha, periudhën para luftës ku ja fillova më marrë me zdruktarinë me gjyshin, ku ishte aktiv në atë kohë para luftës, edhe pjesa tjetër pas luftës ku prindët u kthyn nga Gjermania, unë isha student, dhe u kthyn në Unik për të fillu një biznes të vogël, edhe vendosëm a përpara me bu shtëpin apo biznesin, do me thërë punëtërin, mi janis me punu diçka, edhe vendimi ishte që ta ndërtojmë një punëtëri të vogël që shihet prapo meje, dhe aty filloi gjithçka në vitin 2002. Të drejtosh një kompani të qëndrueshme ndër breza, bërë nga njerëz që e kuptojnë dhe e duan zanatin e tyre. Vështirësia ka qenë relativisht e madhe, se gjithmonë ki barriera, fillimisht derisa i bëm disa makineri, pastaj tregun, po satisfakcionin që t'jep produktet e drunit ja vlen, do më thënë ja vlen ftyrat e aty në klientëve që të knaqën që ishtin, ata më bëjshin me shku tutje dhe me vazhdo në këtë drejtim. Edhe sot, pas më shumë se 70 viteve, akoma janë gjurmet e të parëve që zhvilluan zanatin e zdruktarit. Aso kohë, ky burimi i ujit u amundson të sjelljen e mekanizmit të sharrës me presion të ujit, dhe kështu mundësoi prirja e drurit nga stërqyshërit e familjes Shehu. Ky vend sot mban në vetë një frym kujtimesh të asaj kohe. E babai Kreshnikut dhe Sadikut krenohet që fëmijët e tij vazhduan traditën e përpunimit të drurit ndër shekuj. Unë jam me gjenerata e katërt e familjes që marr me dru. Kreshniki është gjenerata e pestë. Përpara kanë bënu me dorë më shumë. Tash i kanë bënë makinat. Kanë ecë më mirë, po punojnë më mirë. Krenaria është shumë e madhe, ku është dinë si fëmija jëtë ka jetë për parën. Nuk e harru zanatin si i thojmë na për parën. Një shtri e drunit. Në fillim kanë punu me kërët drunit. Ta shirja ka njësë me punu me odat, burrave, ta shti me shkallë, Kreshniki, me Sadikin. Kemi pas maqinin me uje, kemi në në funksion, se nuk kemi pas ujë. Se 5-6 e kanë po kombinjerën e parë për përpunimin e drunit. Mjeshtria dhe njoja thele drurit, entuziasmi, krijimtaria, guximi dhe përvoja shëkullore i kanë bërë ata që janë sot, të suksesshëm me filozofinë e kompanisë, parimet kryesore të secilës janë cilësia dhe qëndrueshmëria. Kompania Shehu sot ka pas vetes një traditë dhe sukses të jashtëzakonshëm në sektorin e përpunimit të drurit, si në Kosovë, ashtu edhe në Evropë. Kompania Shehu daton këtu e më shumë se 70 vite më parë, ku kanë themelu stërgjyshërit tonë në Unik, fillimisht si një kompani, nëse mund të themo se si një organizim familjar, kanë ndërtu një sharë me fuqinë e ujit në vitin 1948. Prej asaj kohë,
mund themi që është edhe piknisja e përpunimit drurit në familjen tonë. Pra, kompania Shehu vjedh prej një tradite relativisht gjatë kohore. Diku dhe i vitin 2007 kem funksionu si biznes familjarë, në vitin 2007 vetëm im kriju si biznes individual të në Prishtinë, dhe synimi jonë ka qenë që të orientohemi duke shfryzu traditën, të bëjmë investimet e nevojshme në aspektin tekniko-teknologjik, në pajisje moderne, në pajisje me kontrol numerik, dhe të jemi në hap me kohën. Mund të them që je kemi arrit deri diku. Shehu është një ndërmarrje specializuar për prodhimin e shkallëve dhe dyrëve të hyrjes nga druri. Shkallët e punuara kanë një dizajn unik, dallohen për cilësitë e lartë dhe kanë funksionalitet të përshtatur për çdo ambient. Ne i kemi dy reportet prodhimi. Kemi reportin prodhimi të përpunimit drurit, si dhe dy vitet e fundit kemi bo hapjen e reportit të metalit, konstruksione metalike. Sot, kombinimi metalit, drurit dhe gjamit është një kombinim shumë i nevojshëm, shumë i kërkum, sepse e jep një efekt dhe një produkt shumë kualitativ, dhe ne bëmë investimet e nevojshme që të hapim edhe reportin ton të përpunimit të metalit, ku bëjmë konstruksionet metalike, sepse kemi konstruksione të shkallëve komplet nga druri, si dhe konstruksione që janë metalike që veshën me shkallë të druri. Prezantimi në panajirin Swissball, vitën më parë, ishte televizje strategjike për zhvillimin e mëtejshëm të kompanisë Shehu. Kontaktet e duhura që kanë rezultuar nga pjesëmarrja në Swissball në vitin 2016 dhe 2018 jo vetëm bën që kjo kompani të dëpërtojnë në tregun evropian, por kanë ndikuar direkt edhe në zgjerimin e aktivitetit në Kosovë. Shkallët e drurit kanë filluar 15 vite më përpara, bëjmë eksportet e para në Gjermani dhe në Zvicër. Fillimisht pa e njoftë shumë edhe kualitetin edhe dizajnet që kërkohen atje. Me kalimin e vite, ne u adaptuam me dizajnet e tyre dhe kualiteti, me qenë si në shkalla bëhet me drurin masiv, jo me panele apo me iverica apo në produktet e drurit, kërkesa për këtë lloj produkti është shumë e madhe, sa edhe ne nuk kemi kapacitetet mjaftueshme sa është kërkesa. Përparësia jona është që ne trajtimin sipërfaqësor apo trajtimin final i shtojmë kujdes shumë më të madh se sa në Gjermani. Arsyeja është që ne kemi kohë pak më shumë se sa në Gjermani apo në Zvicër, dhe produktet tona janë, mos them superiore, po janë të njëjta me produktet zvicrane apo gjermane. Dallimi vetëm, jemi më të konkurrentë në treg. Kjo ka fillu, që është thash, 15 vitë më përpara, kemi fillu individualisht me dërgu produkte tona në Zvicër apo në Gjermani fillimisht. Kurse nga viti 2016, këtu 5 vite më herët, kemi marrë pjesë fillimisht në Swissball, ku është panajiri më i madh i ndërtimit në Zvicër. Aty frekuentuan fillimisht edhe nga Gjermania dhe nga Zvicra dhe nga Franca, ishtë një ekspozimi qëllun, mendime edhe të usajdit, u bojë mundshme ekspozimi i produkte tona në Swissball. Aty patim kontakte të mdoja me Zvitran, Gjerman edhe Francez, po që ishë ma e rëndësishme, u takua me biznese shumë të fuqishme të diasporës sonë. Unë mund të them që ndihem shumë krenar që e kem një diaspor të shkëlqyer dhe dita ditës po fuqizohen, me fuqizimin e tyre po fuqizohemi edhe ne dhe bashkëpunimi me diasporën tonë po sjell fryte të jashtëzakonshme. Pas Krishnik Shehut, nevoja sektorit privat për fuqi të kualifikuar punëtore po shtohet dita ditës. Mangësia po vërehet veçanërisht në sektorin e përpunimit të drurit.
e kjo bëri që ai ta mendoj një mundësi mjaft efektive. Pas investimeve në aspektin tekniko-teknologjik, ka ardhë problematika e fuqisë punëtore, dhe njëjtën kohë kemi investu edhe në atë aspekt dhe kemi bu hapjen e një qendër të aftësimit profesional, jo vetëm për kompaninë tonë, por edhe për individ të ndryshëm apo për punëtor të kompanive të ndryshme të sektorit për punimi drurit. Ne kemi edhe një kompani tjetër që bëjmë furnizimin me makineri për punimi drurit dhe kemi pas një sukses relativisht të mirë, por e kemi pa që pas liferimit apo montimit të makinerive nuk është e gjitha. Më e rëndësishme është fuqia punëtore e trajnume. Dhe aty lindi ideja që të kemi edhe një qendër jo formalisht që 5-6 vite bojmë trajnimet e punëtorve të kompanive të ndryshme që ja liferojmë makinerit, por aty e pamë që është më e rëndësishme me bo një trajnim të organizuar. Të kemi një institucion të aftësimit profesional, aplikum për akreditim, fatë mirësisht në vitin e kaluar u akreditum dhe sot funksionojmë si një qendër aftësimit profesional e akredituar. Kështu të rinë në vendin tonë e kanë mundësin që të mësojnë një profesion që po kërkohet shumë në tregun e punës dhe në të njëjtën kohë po promovohet profesioni i zrrugësarisë. Për momentin, si pasoj i investimet të mëdha që ka bo sektori për punimit drurit, 5-6 vitet e fundit është bërë një investim relativisht i madhë, e në ardhë kërkesa shumë e madhe për fuqi punëtore të kualifikuar. Si rjedhoj, kemi për momentin kërkes shumë të nalë, sa dhe nuk kemi mundësi edhe kapacitet t'i ofrojmë numrit që bëjnë kërkes për trajnimet të njëjtën kohë t'jau t'jemi të gatshëm që t'i ofrojnë trajnimet e nevojshme. Madje për këtë trajnim, po ka interes të shtuar dhe nga gjinia femrore. Fatmirësisht, sot ka evolu për punimi drurit. Nëse para një kohë dhe para 10 vitev, nuk është mendu që një femër mund të merë pjesë në procesin e përpunimit drurit. Sot, me modernizimin e përpunimit, është e mundshme dhe shumë atraktive për gjinin femrore. Fatmirësisht, në qendrën e aftësimit profesional, kemi një numër shumë të konsiderueshëm dhe të kënaqshëm të gjinisë femrore që ta ndjekin apo të bëhen profesioniste në sektorin e përpunimit të drurit. Gjatë këti trajnimit të rinjtë kanë mundësin të mësojnë zanafillën e përpunimit të drurit, si në pjesën teorike, ashtu dhe atë praktike. Kuadrë këti programi, kandidatët tanë marin në një hori bazike për dru dhe teknologjinë e drurit, për përpunimin e ti, për karakteristikat e drurit, duke përfshirë këtu edhe pjesë nga anatomia e drurit. Janë disa kandidat me një huri para prake, soj përket shkencës mbi drurin, po ka edhe kandidat të cilët për fatë keqë nuk kanë ndonjë një huri. Po është një veprimtari e ndërqjellë, pas ligjëratave që imbajmë në këtë klasë, në këtë ambient, kandidatët tanë e kanë pjesën praktike brenda në kuadrë qendrës tonë. Pas e që e kalojnë programin e trajnimit, në fund ciklit, se cili kandidat i nështrohet paraprakisht testit, pjesë teorike dhe pjesë praktike, dhe në fund certifikohet me një certifikat. Bërja biznes me Evropën është me e letë, falë për krajes nga diaspora shqiptare, që puluajnë rol të fuqishëm në dëpërtimin e prodhuesve nga Kosova në tregjet e shteteve të ndryshme evropiane, thot Krishnik Shiho. Pjesë e sektorit përpunimit drurit janë edhe shtepit modulare, që pjesa më e madhe e tyre është nga konstruksioni i drurit. Dhe fatmirësisht, në këto vitet e fundit, ka lulëzu si biznes shumë i suksesshëm në Kosovë, më thëmë edhe pomburëmi se qindra shpia, jo dhjetra, por qindra, gjatë vitit montohen të prodhuar në Kosovë, montohen në Zvicër, apo në Gjermani, apo kudo në Evropë.
tash kohëve të fundit, disa kompani, një kompani ka bërë eksportet e para edhe në Amerikë. Kom rastis vetë tisha në disa projekte, ku në një shtëpi ishte shtëpia e Kosovës, shkallët Kosovës, parketi Kosovës, kuzhina e Kosovës, dritaret gjithsesi edhe dyrt. Mund të them si 80 ose 90% ishin produktet të Kosovës. Edhe ishte një satisfakcion shumë i madh, ku disa familje zvicrane shprehin admirimin për ato produkte dhe janë super të kënaqur. Kjo na bën që të kemi motiv që ardhmja e jonë është shumë e ndritur. Me kompaninë e Tisheu në parkun e biznesit në Drenas, ai ka arritur të punsojë mbi 40 punëtorë. Ne këtu në Kosovë kemi afërsisht 40 punëtorë. Fatkeqësisht, me të njëjtit punëtor nuk mund bëjmë instalimet as në Gjermani, as në Zvicër, apo ku do tjetër në Evropë, për momentin. Ne me vite kemi kriju kontakte me kompani lokale në Zvicër fillimisht dhe tash edhe në Gjermani, ku kompani tona partnere bojnë instalimet edhe shqitjen e produktet tona. Kemi raste ku ne i bojmë shqitjen këtu, i angazhojmë kompanit atje për më bojnë instalimin, apo e kundërta ata bojnë edhe shqitjen edhe instalimin njëtën ku. Por si e menaxhon ai montimin e shkallëve për tregun jashtë Kosovës? Fatkeqësisht, kërkesa shumë e madhe sa kapaciteti jonë. Kjo nuk është pak e çuditshme nëse flasim me një kompani zvicrane apo gjermane, sepse ata kanë mundësin e menjëhershme, sa po ta kanë kërkesën me bu rritjen e kapacitetet. Fatkeqësisht në Kosovë nuk është e mundshme, për të vetme në arsye të fuqisë punëtore. Kurse në anën tjetër, shteti me shkollat e mesme profesionale, në këtë vit ka vetëm 20, si pas informatat mija, ka vetëm 28 nxënës në drejtimin e përpunimit drurit. Që ka të bëjmë ata 28 nxënës? Ku kërkesa është, mund të them, 10 herë ose më shumë se 10 herë më e madhe se sa komplet ata nxënës. Dhe në këtë aspekt, ne duhet bëjmë investime vetanake, gjitha kompanit, që të kemi mundësi të rrisim kapacitetet prodhuese tona. Jam pjesë e kompanisë Sheo që 4 vite, duke në po 4 vite, pejse kam fillu punën si ingjenier, tash kom kalu në procesin e menaxhimit dhe bashkë menaxhojna me pronart. Se cili projekt është i veçantë, se cili projekt, do mos se cila shtëpi ose se cili objekt e ka komplikimin e vetë që duhet me shqyrtu dhe me trajnu ne si staff për me kalu në produktin final që ka dëshirë klienti. Ka komplikime ndryshme dhe ka pas projekte madhore, ka pas projekte më të vogla, ka pas lloj-lloj ndryshme të projekteve që me kalimin e kohës edhe kemi avancu në shumë projekte, kemi avancu në makineri. Projektimi dhe montimi i shkallëve është një proces i detajuar i cili kërkon mjaft përkushtim, pasi që gabimi më i vogël mund të komplikojë gjithë procedurën e vendosjes së shkallëve. Shkallët kanë problematikat e veta, kanë analizat ndryshme se cili projekt se që si ka më parë, kanë detajet shumëta që në kanë bo edhe me kombinu lojet ndryshme të materialeve. Shembull, ku nuk ka beton fare, do të me menaxhu situatën dhe me kriju kombinim të metalit me dronë, do më thonë. Kemi lloje ndryshme të konstruksionit, klienti vjen këtu me një bazë diçka, po jo që ka të kjartë komplet se çka dën. Kur gjen këtu, atëherë na i tregojmë se çka mundna me bën në vend ti. Së cilën herë gjërat vinë të avancohen, së cilën herë ka kërkesat ndryshme të klientau, kërkesat ndryshme që ndoshta me një fotografi që ka gjithë dikon në Pinterest, se ku do të qovë, ne e bëjmë të mëjshme me realizuat projekt, e bëjmë të mëjshme njërën tonë edhe së cilë klient vjen këtu për shkak të kualitetit që e qesim në fond. Komplikimi i venit, situata e venit,
ku është, domthon ka lloj ndryshme e para për implementim ose për montim në hapësira të ngushta ose në hapësira që janë konstruksionet, domthon kemi komplikime të ndryshme për implementimin e tyre, po me kalimin e kohës, me analiza e gjojmë zgjidhjen për me implementu. Për dërimin e makinave të avancuara CNC, na ka bërë të mundshme që me implementu lloje ndryshme të shkallëve, me implementu modele ndryshme, duke marrë parasysh se secila makineri që vjen ka softverat e vet adekuat ose i përdorim softverat ndryshëm për implementimin e secilit komplikim që vendoset që kemi për shkallë. Përveç shkallëve nga druri dhe të kombinuara me materialet e tjera që janë edhe produkti ikoni kompanisë, aktualisht ndër llojet më të kërkuara të shkallëve janë kombinimi dru, metal dhe xham. Kjo është njëri ndër projektet që ja tregova në fabrikë. Është projekti te restorani Infinite që u konë. Këtu jemi të bëmë montazhin e dy konstruksionëve një me një. Konstruksioni është që shpesheni kombinim metal-dru, dhe unë është do mund kam jorë kësaj dhe gilinderi në gjamë, do mund kam jorë në dy ondë. Kjo është një ndër projektet më të kërkume kove të fundit, prej shumë klientëve si në Kosovë dhe në Evropë. Kombinimi metal-dru që shpesheni është jashtëzakonisht i mirë edhe montazhin e bëjmë në formë bajegje profesionale. Drumi du të me konë i përgadit, i tërën mjaftu shumë për medalë dhe më honë në montaj. Drumi është ka forcin e caktume dhe nuk shkanë gjithë lej drumi. Këtë drumi për momentin është drumi frashet, me cilin pënojnë adikon 60% produkte këto në e keni me këtë dru, është dru bajegi i Ford, është familje drunit bungët që përdohet edhe jashtëzakonisht shumë. Lloje tjera drunit kemë dru taot, kemë dru të frashit, kjo që e ceka, dru bungu, arre që shi kështë më rallë. Si pas vëllëzërve Shehu, viteve të fundit me avancimin e teknologjisë, puna në fabrikë është lehtësuar shumë më shumë, krahasuar vite më parë për gjeneratat e kaluara. Para lufte, për gjyshin të ka qenë shumë ashtirë, se ka pas një maqin i ka pas këtë funksionet, edhe rëzik jo konë shumë a i lartë. Mas lufte, nga ku i kemë bo, relativisht për ratë kohë, jo në konë të onë pajisjet, adin, të ratë kohë të mirë, adin. Jo tash krahasu që i kemi, po i kem pas ato mbrojtjet që ka jenë kohën pra po me nësi. Por rëzik jo konë gjithë. Rëzik jo është gjithë në këto maqinat të dukëtarisë, është rëzik jo është shumë i madhë. Një pontore së dy mendims e merë materialin e përpunën e qanë, mas pari është të sharra. Pej sharrës e merë ajë tjetëri edhe strugën. Edhe pej strugimit bëhet të nëshi lamilimi i drunit. Se cila e ka, do më hënë, si të më thonë, jenë njerës saktumë që kanë me bo që atë punë. Edhe në fund vinë dhe të dëmimi ose përpunimi i materialit. Po se cila dëmë shkën të nda, do më rotacion shkën deri, si mund ka dy shkën të përpunu që atë shkallë. Se cilin ka punëtorët ka punën dhe sektorin e ti, kështu prodhimi funksionon lehtësisht dhe pa komplikime. Bëj pjesë që 17 vite, mena me menaxhimin e punëtorisë mrena, pej landës parë dhe në finale. Punën jemi mirë të nashën edhe trajtimi është nivel duhur, si du mos edhe me punëtore me gjitha, jemi nivel. Unë pjesë e kompanisë që jo jam që një vetë gjysë, me hopjen e sektorit e metalit, nuk kam mundësu vendi punës. Unë jam i kënaqur me kushtet e punës, sepse më kanë mundësu një mundësi të mirë për shembull për shkollim, prej të hënës deri të premten jam në punë dhe qëtu në kam të lirë për fakultet. Sadik Shehu na tregon në pika të shkurtra procesin e prodhimit, funksionimin e makinerive, nga fillimi e deri tek produkti final. Tu e kem hapin e parë, do mësh këtu merën drasat, si përshën këtu me paletarë vjen. Vinë këtu, sharitën drasat, pastaj shkojmë këtu të strugimi, strugohen drasat herë, pastaj dalin atje edhe i
i përgatitim për lamellim. Dohet në element që nuk është i mirë, edhe përgatitet për mu kap atje. Tu bëhet lamellimi i drunit në këtë formë, kurse këtu i kemi me shtypje. Kjo është me shtypje për edhe për metrash materialin, sikur këtu tash ti këtu. Kjo është 2 cm, po në realisht ka mu bo 6 cm. Kjo hapja kanalit bëhet me CNC. Për paran, o dash me këtë makinë me bo, po tash ti, me avancimin e teknologjisë, shumicën shka mundë me bo atje e bojmë. Veç për shka që sigurie. Sa ma shumë si të punojmë aty, aq ma sigur do shpuna e jonë. Këto i bën përgatitjen për me hinë gjyrë. Kur të lyhen, rrinë këtu dikon 30 minuta dhe një orë, pastaj mundën mu transportu mu qitë jashtë. Aktualisht, kompania Shehu merret me prodhimin e shkallëve, dyrve të hyrjes punuar po ashtu nga druri, dhe së fundi edhe me prodhimin e tavolinave. Ndërsa tek pjesa tjetër e fabrikës është sektori i prodhimit për eksport, pra kërkesat e destinuara për tregun evropian. Këtu e kemi reportin ku i montojmë krejt shkallë që ka janë për eksport, e jërë këtu provojnë. Po ta shkallës këtu i zakonisht i provojmë i herë, ma ndaj i qojmë në vend të ku kanë më montu. Mas shumë të ikon ka pas për shemë i mikon të kod pandemisë në kemë bo 100% eksport. Asë një sanë s'kem punu për këtu. Motivi dhe knatësia me madhe në fund të ditës është kur prodhimet nga përpunimi i drurit në Kosovë po vlerësohen në tregun evropian. Tani shkallët e kompanisë Shehu gjenden pothuajse në secilin biznes dhe familje shqiptare. Kompania Sante Farm është njëra ndër kompanitë shqiptare, e cila shkallët e prodhuara nga druri i abesoj kompanisë Shehu. Arsyeja që kemi fillu me kreshnikun, që kemi përzjedh kreshnikun me ndërtu shkallë, do është hapi parë para një 70 vite, kure kemi ndërtu shpinë, ka avrë dhe mi ka ndërtu shkallë të shpisë. Edhe aty, për posë kualitetit, e kom vrejt edhe përgjegjësin edhe për pikshmërinë e tina në punë. Kështu si që e më ka shty edhe pahamendje, kështu e kom vendosë me morbili, që është interesant që i kom honë kreshnik, hajde mere, bëni dizajnin vetë, bëni krejtë që e ka ekipen perfekte, edhe është parimor edhe une një ndër përpës estetikës, kvalitetit edhe qëndrueshmërisë e kërkoj edhe disiplinën, edhe ajo është njëri që kur e premtën me 25-tin, mundet marë me qenë një ditë për para, po jo mu boj 26-tin. Përsa ka ndikuar pandemia COVID-19 tek bizneset tona vendore? Gjatë kohës e pandemis i kishim vështirësi tona, një kohë në fillimisht ishim lockdown, po nuk u ndalëm, i falenderoj shumë edhe punëtorët, kishin një sistem të vazhdueshëm që mos ndalëm, punojmë, edhe fatmirësisht nuk kem pas, edhe pse kem punu në shumë të në kohës, nuk kem pas ndonjë infektim në masë në kompaninë tonë. Përkundër që rrugëtimi familjes Shehu nuk ka qenë as pak i lehtë, mungesa fuqisë punëtore në sektorin e drurit shpeshherë u avështirëson mbulimin e kërkesave të shumta nga klientët, por ata asnjëherë nuk e menduan që prodhimin ta zhvendosin në një shtet tjetër përveç Kosovës. Kemë diskutuar nëse këtë mundi e bën në një shtet evropian të kthehet shumë fish. Por, në asë një moment nuk kemi vendosë asë ma mirëmenje që do vendosim që prodhimet tona ti dislokojmë në dikune në dështetë evropian. Për të vetëme nërësujë se ne mburemi me produkte made in Kosova. Këtë gjo nuk me lejën tradita, kemi thash fillimisht që ne kemi më shumë se 70 vite që operojmë si familje me përpunimin e drurit dhe neve në intereson që ajo të vazhdoj me gjenerata dhe gjenerata. Përveç modeleve të prezantuara, kompania Shehu ua dizajnon shkallët ideale, varësisht nga kërkesa juaj. Sot ata me krenari ruajnë traditën e përpunimit të drurit, duke prodhuar produkte vendore, cilësore dhe me shumë dashni.